Fermierët e fshatit Bregas në Korçë zhbllokojnë rrugën kryesore. Shkak për bllokimin e rrugës sipas fermierëve, është bërë pasi për 6 muajsh ata nuk arrin të shesin qumështin. Në shenjë proteste, ata kanë derdhur produktin në rrugë dhe kanë nxjerr makineri bujqësore duke e bllokuar totalisht rrugën kryesore të fshatit. Fermierët e Bregasit kanë paralajmëruar se do bojkotojnë zgjedhjet e 25 qershorit. Ata thonë se shkak për pamundësinë e shitjes së qumështit është bërë falimentimi pjesës më të madhe të baxhove që grumullojnë qumështin. Fermierët ankohen se kanë marrë kredi për të blerë lopë dhe nuk kanë mundësi ta shlyejnë pasi nuk gjejnë treg për të shitur produktet që marrin prej lopëve. Sipas tyre, çmimi i qumështit që ata nxjerrin në treg është vlerësuar totalisht pasi një bidon ujë për gjysmë litri shitet 50 lekë, ndërsa një litër qumësht shitet 25 lekë. Banorët e Bregasit thonë se kjo është një tallje që po ju bën shteti. Na njoftuan dhe vajtën e drejtorisë bujqësisë, na thanë për subvencione. Të gjithu u bërëm me numër nipti, me të gjitha kriteret që dështë drejtorisë bujqësisë. Kemi vajtur na premtuan 100 lekë për litër dhe asnjë nuk u krijuan, asnjë lloj fermeri. Kemi 6 muaj kemi marrë asnjë lekë edhe nga Baxhoxhiu. Baxhoxhiu thot, ajt merre djath, ta japun djathin thot. Nuk do marrim pjesë në votim si fshat. Si fshat nuk do marrim pjesë. Dëgjoj zërat e njerëzve. Jam kryetari i fshatit Bregas dhe kjo protest bëhet për arsye se po tallen me këta njerëz. Këtë bidon ujë, këta zotrinë të shesin 500 lekë, nëse 1 litër qumësh, shite 250 lekë. Kjo është një tallje që bëhet me këtë komunitet. Barxho këtu kanë qenë 6-7. Gradualisht, ikë një se nuk e shet dot, ikë tjetëri se nuk e shet dot. Barxhot po falimentojnë, kanë vetër vetëm 2. Si popull këtu, o popull, mësajt e një të votojnë, nuk dua me të votojnë. Ju falimderi për pjesëmarrje të gjithve. Fermierët kërkojnë ndërhyrjen e strukturave shtetërore dhe subvencionim të prodhimit. Në të kundërt, do të shkojnë deri në grevë uria. Thank you.